Ministri i Brendshëm Samir Tahiri u ka bërë thirrje nga Shkodra personave që hapën zjarr ndaj policisë në operacionin anti-kanabis në Dukagjin. I bëj thirrje që dorëzohen, as mos e çojnë mend që mund t'ja dalin të përballen me policinë e shtetit. Dim shumë më shumë ne për aktivitetin e atyre se sa ja u merr mendja vet atyre që mund të bëjnë bisht për gjësisë penale që do mbajnë para ligjit. Kemi trashëguar një Shqipëri të mbjell çdo pllumb me drogë. Jemi mjaft vendosur ta pastrojmë njëherë e mirë deri në rrënjën e fundit. Do ketë procedime penale ndaj drejtuesve vendor. Askush nuk do i shmanget për gjësisë ligjore. Deklarata është kryer pas një takimi që ministri pati në repartin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër me drejtuesit në ditën e tretë të operacionit. Edhe drejtori i përgjithshëm i policisë ka qenë i prerë në thirrjen e tij ndaj personave që qëllojnë me armë për të penguar operacionin. Do të qëndrojmë atje deri në rrënjën e fundit. Këtë shtona marrën drejtim policisë po, të kundërpërgjigjen. Patjetër. Më herët në një lidhje telefonike për një report, kryepolici Didi sqaroi edhe situatën e krijuar si pasojë të shtënave të dy ditëve të fundit. Informacionet janë që më gjithuar nga ty drejtime dhe ne dyshojmë që mund t'jenë 2 ose 3 persona. Pjesa tjetër mund t'jenë bashkëpunëtorë, nuk kemi të bëjmë me një kundërdhënie me grupe të mëdha kundër policisë. Situata është shumë e qetë. Më tepër të rrejnë një fyre që kryon vonesën me një dikotene u dëmtua. Dhe të vazhdojmë me në vizje në këndër, me në vizje në makina, gjithë të na i shtoj kohën e qëndrimit në të zonë.